Gjithçka që ka ardhur në Kur'an e në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është universale, nuk është arabe. Në ola o pak të shkjo pik, nga Kur'ani ose Sunetit e kuptojmë që çdo zakon që ka pas populli arab, Islami ka zëvendësu ose e ka pranuar atë zakon, ose e ka zëvendësu me diçka tjetër më të mirë. Ku është ky kufiri ndarës mes kulturës, traditës dhe islamit, sepse të na është një gjykim që nuk është diçka islami, por është kulturë arabe që ka orë në Kosovë, etjere tjere. Ndo është të ki qartë pyetje. Po, e qartë. Kjo është shumë e thjeshtë. Kjo është shumë e thjeshtë. Dhe më thonë, kulturë arabe e ka një referencë. Ka libra, ka studime, ka histori, që flasin për kulturë arabe. Dërsa, udhimet islami ka një referencë. E fjallë Allah dhe fjallë pejgamberit alaihissalam. Gjithçka që ka ardhur në Kur'an e në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është universale, nuk është arabe. Nga se pejgamberi alaihi wasallam është dërguar tek të gjithë njerëzit. Kjo është rregull. Ato që e kanë jetuar arabët, por nuk ka kaluar në filtrat e islamit, mbetet arabë. Nëse e ka konfirmuar islami, mbetet e tyne. Nëse e ka ndaluar, edhe për ta mbetë ndaluar. Kaq është e thjeshtë. Nuk mund të thuash për shkak se mbulesa është kultura arabe. Nuk mund të thuash. Për shkak se mbulesa e gruas muslimane është me urdhën kuranor, është me urdhën të Muhamedit (s.a.w.) dhe është një obligim që është kultivuar me shekuj tek të gjithë muslimanët, i pa kontestuar asnjëherë dhe i pa penguar asnjëherë nga asnjë kulturë, nga asnjë traditë. Dhe mendoj që tash tendenca për mi dhon kohje kombëtare ose kulturore të arabëve është tendencë ulte, pa qëndrueshme. Për fakt se arabët, gratë arabës kanë qenë të mbuluara me standarde, me kërkesë të mbulesë islame. Po të kishin qenë ato të mbuluara, nuk kishte me pas kuptim urdhë mbulohuni. A më kupton? Tash ti për shkak se nëse dikush është duke hungur bukë, mirë po ambuk, s'u thoshti ha bukë, të hungur jam unë. Ti kur të tresëm ke prua, po thon. Ti bën diçka tre dikujt kur s'është e bën në praktik ose ka të mangët. Dhe ne kemi në Kur'an urdhë për të mbuluar. Ky urdhë kujt i ka thon? Fillimisht i ka thon grave arabe në atë kohë. Mirë, ato kanë mundur po në të blume, në qa kjo punë. Jo, s'kanë qenë të mbuluara. Ato kanë qenë ndryshe të mbuluara, ka qenë një mbulesë tjetër. E ajo është kultura arabe apo? Po mbulesa me standardet fetare, për shembull, me udhëzimet e Muhamedit (s.a.w.) është mbulesë tipike islame. Ne duhet të them që le të ndon këtë punë. Por kur dikush do më burr mui e paqartësi, e më ngrit mjegullina, pastaj përdor termë të këtilla. Por nëse kjo qartë ndahet, kurdo që na pyet për çfarë do çështje, a është kultura arabe, a është udhëzim islam, ne i përgjigjemi shumë lehtë. Është kultura arabe për shkak se ka argument fi. Është çështë islam për shkak se ka argument fi. Dhe është e qartë.